Gerta, lidhe me ty atere, ndërkohë që aty po numrohet akoma në kukës apo jo, kutit, 5 kutit e fundit, dhe apriten që këto kutit të ndryshojnë rezultatin në favor të rivalit të, në favor të rivalit të Safet Gjicit në Sinamatit, pra në, në kukës. Për të gjitha 73 qendrat e votimit në këtë bashki.